Autoriteti i kombëtar i ushqimit ka identifikuar dhe bllokuar dy ngarkesa të ndryshme mishi të importuar nga Brazili, ngarkesa këto me pesh të përgjithshme prej 53 ton. Analizat e kryera pran Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë kanë treguar si mishi ishte i kontaminuar me salmonel dhe rjedhimisht i papërshtatshëm për konsum. Ngarkesat me mish kishin zbritur në portin e Durrësit dhe para se të lejohe hyrja e tyre në tregun vendas, ato i u nënshtruan kontrolleve nga autoriteti kombëtar i ushqimit. Mishi i importuar dhe veçanërisht mishi i gjedhit ishte i destinuar kryesisht për industrinë e përpunimit. Stabilimentet e shumta të përpunimit të mishit dhe prodhimit të sallameve dhe produkteve të tjera punojnë në pjesën ndërmuese me mish importi, ku vendi kryesor i origjinës është Brazili. Në fakt, Brazili është një ndër eksportuesit kryesor në botë të mishit. Por vitet e fundit, her pas here, mishi brazilian ka rezultuar i kontaminuar, duke bërë që Bashkimi Evropian të mos lejojë importin e tij. Në raste të tilla, edhe vendi ynë ka ndjekur shembullin e direktivave të Brukselit, duke bllokuar importin e mishit nga Brazili. Megjithatë, ndonëse për momentin nuk ka një direktiv që ndalon importin e mishit nga Brazili, kontrollet për çdo ngarkesë që vjen nga ky vend i Amerikës Latine janë shumë rigoroze. Gjatë muajve të parë të këtij viti, sasia prej 53 ton mish nuk është vetmja e bllokuar nga autoriteti kombëtar i ushqimit. Në një tjetër rast, autoritetet kanë bllokuar edhe një sasi prej 78 ton mish, edhe ky i importuar nga Brazili. Pavarësisht këtij zbulimi, mishi i importuar mbetet i sigurt për t'u konsumuar. Deri tani gjatë këtij viti janë importuar më shumë se 4700 ton mish i llojeve të ndryshme dhe vetëm 130 ton ka rezultuar i papërshtatshëm për konsum.